Jemi në minutat e fundit programit sot, mbase mund t'i shfrytëzojmë për të kuptuar diçka tjetër që nuk e kemi prekur dot, që nga fillimi i emisionit deri tani me gjithë komunikimin me Alma Kaçin, me gjithë komunikimin me avokaten, por edhe me sugjerimet, pyetjet, shpjegimet në nivel juridik të avokat Langozit, apo pyetjet edhe shpjegimet e të dy gazetarve që e kanë ndjekur procesin. Nuk kam një pyetje në fakt, që është një element i rëndësishëm në dosje, jo sepse flasim për persona të një rëndësie të veçantë, siç janë niveli i lartë i politikës, por ende mbetet e paqartë edhe nga transkriptet që kemi parë dhe lexuar nga dosja e SPAK-ut. A e ka takuar Alma Kaçi Sali Berishën për të bërë këtë denoncim për zotin Gjici dhe për t'ia dhënë atij materialin video? Nuk kam informacion të lidhe me këtë. Nuk ke informacion. Po ndërkohë në transkriptet e prokurorisë dhe në dosjen që besoj ju e keni parë, edhe gjatë fazave të gjykimit, ky është një moment që preket. Madje ajo edhe kur flet me zotin Uruçi, thot do t'ia çojë zotit Berisha etj etj. Pse mund ketë pasur Alma Kaçi qëllim t'ia dorëzonte zotit Berisha këtë material? Në fakt, në lidhje me këtë, do kishe qenë udhës ta kishim pyetur drejt për së drejti, sa e kishim në telefonat të drejt për së drejt. Kështu që unë nuk mund të flas sepse ka patur qëllim ta çojë apo përse e ka përdorur si argument zotin Berisha. Me gjithë respektin që kam për të, por nuk mund të përgjigjem duke qenë se nuk di çfarë ka qenë qëllimi i saj dhe si ka qenë. Dhe kush e ka nxitur të thotë një argument të kësaj natyre apo ta përdor si argument për të rikthyer videon, këtë nuk e di. Sinqerisht, nuk mund të përgjigjem për gjërat që nuk kam dieni. Edhe një moment tjetër, edhe gjatë komunikimit që ajo ka me kolegët e emisionit investigativ, flitet për mundësinë apo mbase edhe fakt mund të ketë qenë që ajo ta përgjonte edhe zotin Uruçi apo bisedat që bënte me to. Pse përmbante në, domethënë pse po përgjonte, pse po i regjistronte bisedat me zotin Uruçi, zonja Kaçi? Më pas në komunikimet me të, në komunikimet që ka pasur gjatkohës që ajo priste që të merrte materialin, po. Mbase nuk e di. Domethënë edhe unë kam parë këto prova dhe ajo i ka regjistruar thotë të paktën në prova të transkriptuarat janë që ka regjistruar, ka bërë regjistrimet e saj, kush e di, nga natyra e saj investigative, kërkon të kishe si provë për t'i përdoru kundër ti, nuk e di, edhe aty nuk ka rrit do të japë një zgjidhje të saktë ose të japë një përgjigje të saktë, po mbase ka patur, po nuk janë përdoru, di që këto regjistrime që ajo ka bërë nuk janë përdoru në SPAK, do me thënë. Regjistrimet që ka bërë me telefonatat me zotin Uruçi. Me Uruçin. Ju thoni për të mbrojtur. Ka qenë se ka bërë për të justifikuar? Ka qenë sulmuar? Ka qenë në presion zonja Kaçi nga zoti Uruçi? Po çfarë do të mbrojë nga zoti Uruçi? Nuk kam dieni të këtë qenë. Po thjesht e mbrojtur në sensin mbase për të kërkuar që ai t'ia kthente video. Jo, ne kemi thjesht pretendimet e saj që është dhënë zotit Uruçi. Por ne nuk kemi garancinë që ja ka dhënë zotit Uruçi, ëh? Asgjë nuk është e provuar. Ne themi, ajo ka deklaruar që këtë video, unë doja ta shikonja se si ishte, se si kishte dalë si material bruto, dhe për më tepër isha dhe impresionuar nga skena që kishte ndodhur dhe vajta në zyrën e tij. Ti shojmë pak transkriptet e bisedave që ajo ka pasur me zotin Uruçi, si kemi shumë të qarta. SPAK-u konstaton që bisedat janë të gjitha të sajuara nga Alma Kaçi. Pra rrezon të gjitha bisedat. Në çkuptim.